Shqipëria duhet të marrë masa konkrete për të ndaluar qytetarët të hyjnë në vendet e Bashkimit Evropian dhe të kërkojnë azil atje. Ky është mesazhi që vjen nga komisioneri i BE-s për migrimin, Dimitris Avramopoulos, një javë pas publikimit të raportit të fundit, ku evidentohi rritje e numrit azil kërkuesve, ndërsa shtetësit nga Venezuela, Kolumbia dhe Shqipëria renditeshin në tre vendet e para. Avramopoulos u kërkoi tre vendeve të respektojnë rregullat për të cilat është rënë dakord, në të kundërt Bashkimi Evropian do të marrë masa. Në qoftë se shtetet nuk e pengojnë keq përdorimin e vizave dhe rritet edhe mëtej numri i kërkesave të paargumentuara për azil, BE mund të pezullojë regjimin pa viza për shtetet e veçanta. Numri i azil kërkuesve që synojnë vendet e Bashkimit Evropian është rritur ndjeshëm krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar.